Fluksi i kthimit të emigrantëve për festat e fund vitit ka arritur kulmin e tij pas krishtlindjeve. Mësohet nga burimet e kapitenerisë dhe të policisë kufitare të Durrësit se gjatë mëngjesit dhe paraditës së të premtes, shifra e zbarkimeve në portin e Durrësit i ka kaluar të 6000 personat. Në krahasim me një javë më parë, saktësohet se numri i pasagjerëve me destinacion Durrësin është shtuar me rreth 1000 vet. Me këtë rast janë shtuar edhe sportelet, duke qenë aktualisht operative 28 të tilla. Kjo ka bërë që përpunimi i pasagjerëve në portin e Durrësit të kryhet me ritmin të shpejta, pavarësisht faktit se ndodhemi në situatë fluksi. Festat e fund vitit kanë rikthyer fluksin e emigrantëve në pikat kufitare. Porti i Durrësit ka regjistruar një nga ditët më të ngarkuara për shkak të fluksit të madh në sheshin e tragjeteve. Llogaritet në 5 numri i tragjeteve të cilët janë përpunuar në harkun kohor të 3 orëve të mëngjesit dhe të paraditës së sotme, ndërkohë që pritet të mbërrijnë orët në vazhdim nga Brindisi dhe Bari, 4 tragjete me rreth 3000 pasagjerë të tjerë. Tërësia e masave të marra ka bërë që terminali i tragjeteve të boshatiset brenda 30 minutave nga zbarkimi i pasagjerëve për çdo tragjet. Fluksi i pasagjerëve pritet të vazhdojë deri më datën 31 dhjetor, pas të cilës pritet të ndryshojë drejtimi i fluksit.